ashtu si në pikat të tjera kufitare të kalimit në gjithë vendin, toksore dhe aeroportuale. Prej dy ditësh vijon fluksi i largimit të emigrantëve drejt vendeve ku jetojnë dhe punojnë. Edhe në portin e Durrësit fluksi i largimit të emigrantëve po vjen në rritje. Vetëm në dy ditët e fundit janë larguar nga ky port drejt porteve të Barit dhe Anconës në Itali rreth 5000 pasagerë dhe rreth 1500 autovetura. Falmasave të marra nga ana e autoritetit portual dhe policisë kufitare të portit, gjithçka ka shkuar në normalitet të plotë dhe pavonesa, si në përpunimin e tragjeteve, ashtu edhe në procedurat e kalimit të pasagerëve dhe mjeteve, ku policia kufitare, nisur edhe nga fluksi i dy ditëve më parë, ka vënë në dispozicion numrin e mjaftueshëm të burimeve njerëzore dhe sporteleve të gatshme për përballimin e fluksit.